Tani drejt për drejt me konferencën e misionit të OSBE-së është duke folur ambasadorja Audrey Glover, shefja e misionit Vëzhguesve. Supervisors, neither are we politicians. Ne nuk ndërhyjmë në zgjedhje, nuk jemi as policia e zgjedhjeve, as mbikëqyrësit e zgjedhjeve dhe as politikan. We are election professionals and we're not interested in the outcome of the election, but rather to see that the process is transparent. Ne jemi profesionist të zgjedhjeve, nuk na intereson rezultati i zgjedhjeve, ne duam thjesht të sigurohemi që procesi është transparent. We are also interested to see that it has been conducted in line with OSCE commitments such as equality, fairness, secrecy and impartiality. Ne gjithashtu jemi të interesuar të shohim nëse procesi është në përputhje me angazhimet e OSBE-së që përfshin parimet e barazisë, drejtësisë, votimit të fshehtë. And in addition, our interest is that the results are tabulated and announced in a correct and transparent manner. Ajo që na intereson gjithashtu është që rezultatet e këtyre zgjedhjeve të nxirren dhe të shpallen në mënyrë korrekte. Of overriding importance for us is that the voters have confidence in the integrity of the whole electoral process. Ajo që është e rëndësishme për gjatë gjithë procesit është që zgjedhësit të kenë besim tek integriteti i gjithë procesit zgjedhor. For this to happen, voters must be able to make a real and informed choice between different candidates. Që të ndodhë kjo, pra që procesi të ketë vërtet integritet, zgjedhësit duhet të mund të bëjnë zgjedhje reale, të mirë informuara mes kandidatëve të ndryshëm. And those candidates have to be able to campaign on a level playing field, and voters must have equal and universal suffrage. Kandidatët gjithashtu duhet të luajnë në kushte të barabarta loje dhe votuesit duhet të kenë të drejtën universale për të votuar. And moreover, voters must be able to cast their vote freely and in secret, and safe in the knowledge that their vote will be counted properly and tabulated correctly. Zgjedhësit gjithashtu duhet të kenë mundësinë që të votojnë të lirë, të votojnë në mënyrë të fshehtë, të sigurt dhe që vota e tyre të numërohet dhe të llogaritet korrekt. As I've said, our role is to provide a technical assessment of the process. Siç e thash edhe më herët, roli ynë është që të bëjmë një vlerësim teknik të procesit. It is then the role of society, political parties and the government to decide how to use our findings and recommendations. I takon pastaj shoqërisë civile, politikanëve, qeverisë të vendosin se si do t'i përdorin konstatimet tona. Well, I'm very happy to have had the opportunity to present our mission to you as we are interested in the transparency of our work. Unë jam shumë e lumtur që pata mundësinë të prezantoj misionin ton para jush, sepse ne jemi shumë të interesuar që të kemi një mision transparent. And we would now be happy to answer any questions that you might have. Dhe tani me kënaqësi do të përgjigjesh çfarë do të pyetje që mund të keni. Okay, thank you, Ambassador. Now we will take questions. Just please first introduce yourself and the media outlet that you represent before your question. Po, dhe tani po, do të marrim pyetje, ju lutem vetëm prezantoni dhe median që përfaqësoni. Dhe një mikrofon, lutem. Ervin Koçi nga 2 CNN. Zonja Glover, 4 vite më parë ku ju drejtuat misionin e vëzhgimit e gjetët Shqipërinë në një krizë të thellë politike. 4 vite më pas sërish të gjenden në një krizë politike tashmë në aspektin e opozitës ku kemi një opozitë të përçarë. Në këndvështrimin tuaj si njohës e mirë e zgjedhjeve në Shqipëri, sa mund të ndikojë kjo në arritjen e standardeve të mira të këtij procesi zgjedhor? Faleminderit. My name is Ervin Koçi. I represent CNN, Albania. 4 years ago, Mrs. Glover, you observed the elections while Albania was facing a political crisis. You come back again with Albania being in another political crisis, with the opposition being divided. My question is,
having in mind your knowledge of Albania, how much do you think this crisis this time will affect Albania's compliance with international standards? Well, thank you for that question. We don't obviously compare one election with another, but we have only just arrived, but we will obviously be very carefully watching the situation and see how it develops. And at this stage, I think it's too early to say what the result will be, but we hope, obviously, for the best. Thank you. E para është e kuptueshme që ne nuk I krahasojmë një zgjedhje me një zgjedhje tjetër. Ne sapo kemi mbërritur, do t'i vëzhgojmë me shumë kujdes zhvillimet, të shohim se çfarë do të ndodhë, sigurisht që shpresojmë më të mirën. Erina Gjoka, Birn. Zonja Glover, një nga problematikat më të mëdha të zgjedhjeve kanë qenë përdorimi I burimeve publike për fushat zgjedhore. Partitë me negociata krijuan një kod zgjedhor dhe futën ndalime dhe rregullime për të mos përdorur burimet publike për fushat politike. Por ajo që po ndodh në këtë situatë parazgjedhore pa filluar fushata është që drejtuesit politik të Partisë Socialiste disa herë kanë shkelur vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për aktivitetet të ndaluara duke inspektuar bashkë me kryebashkiakët që janë sërish kandidat investime me burime publike, me fonde publike. Ndërkohë kryeministri Edi Rama mori një vendim të paprecedent duke dhënë shpërblime për pensionistët pikërisht në prag të zgjedhjeve. Dhe e quajti dhe kodin kinezëri partish, që nuk di se do ta përktheheni kinezëri partish. Çfarë tregon kjo për vëzhguesit? Apo prishën standarde, apo cënojnë standardet e zgjedhjeve akoma pa filluar fushata zgjedhore? Erina Gjokaj? Blerina Gjokaj from Birn, the BIRN. Well, one of the problems we have had has been the misuse of state resources for electoral purposes. Political parties have agreed on amendments to the electoral code to stop the incumbent from using public administration and resources. What is happening, though, before the elections is the Socialist Party has already violated decisions of the Central Election Commission several times. For instance, they have inspected, we have had incumbent mayors inspecting investments made with state resources on the eve of elections. The Prime Minister, on the other hand, has decided to suddenly give bonuses to pensioners, and he has even used this expression, which is really difficult to explain, but the literal translation is political party Chinese theories, something like that. You'll have time probably to look into that later. So how do you see this? To what extent do you think this will affect election standards? Well, thank you for that question. In our needs assessment mission, which came here earlier in the year and produced a report, this is one of the areas which they were looking at, and we will obviously subsequently be looking at it ourselves, and this is something on which we will keep a very close watch and see what happens. Në fakt, në një raport që ka nxjerrë Misioni I vlerësimit nevojave, që erdhi para se të vinte Misioni I vëzhgimit të zgjedhjeve, është identifikuar pikërisht kjo fushë si një nga fushat më me rëndësi për të vëzhguar. Dhe ne do t'i kushtojmë shumë kujdes vetë vëzhgimit të kësaj fusha. Përshëndetje, unë jam Mesina Ekonomi nga televizioni OSBE-së. Zonja Glover, a do të takoheni ju në këtë mision me zotin Sali Berisha, një person që ju e njihni mjaft mirë, por nga hera e fundit që ju keni qenë këtu ka ndryshuar dy element. Ai është shpallur non grata për korrupsion madhor nga SBA-ja, ka humbur ligjërisht drejtimin e Partisë Demokratike, por praktikisht është drejtuesi de facto I koalicionit më të madh opozitar. Ju faleminderit. My name is Esiona Konomi from ABC TV. My question is, are you going to meet with Mr. Sali Berisha on this mission, whom you know very well? Two things, though, have changed since last time.
he was designated as non grata for major corruption by the US State Department, and he has lost his formal leadership of the Democratic Party. But he is, however, the de facto leader of the Democratic Party. So that is the question. Are you going to meet with him? Well, we'll be very happy to meet any individuals who are involved with the electoral process and the upcoming election. Ne me shumë kënaqësi kemi ndërmend të takohemi me cilin do që është i përfshirë në këtë proces zgjedhor. Kristiana Omeri, Klan News. Vitet e fundit ka pasur disa tentativa nga palët politike për të ndërhyrë në kodin zgjedhor dhe në disa pika e kanë bërë atë. Së fundmi është krijuar edhe një komision i posaçëm i reformës zgjedhore ku përfshihen edhe rekomandimet e OSBE-ODIHR, por deri më tani nuk ka asnjë rezultat konkret. A shihni një vullnet të munguar nga ana e palëve politike për t'i realizuar këto rekomandime që ju jepni? Faleminderit. Kristiana Omeri from Klan TV. There have been several attempts by the political parties to make changes to the electoral code, and we have even had a parliamentary ad hoc election reform committee. However, we haven't seen much happening. They were supposed to follow up on OSCE-OD recommendations, but again, not much achieved there either. Do you see this as a lack of political will to follow up OSCE-OD recommendations? Well, we have seen the Central Election Commission, and they have told us that they have made some quite strong changes to their operation. They're now divided into three particularly different bodies. So obviously something is being done, but we're always interested to see that more and that our recommendations are all implemented. Ne në fakt jemi takuar edhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të cilët u shprehen se janë bërë disa ndryshime të mëdha në mënyrën të paktën se si operon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili tashmë ka një tjetër strukturë, është ndërtuar nga 3 nivele, 3 organe të ndryshme. Që do të thotë se diçka është bërë, ne sigurisht që gjithmonë kërkojmë të bëhet më shumë dhe kërkojmë që të gjitha rekomandimet tona të zbatohen. Përshëndetje, Vëzhguesve, News 24. Zonja Glover, vetëm pak minuta më parë kryeministri Edi Rama njoftoi rritjen e rrogave në Shqipëri. Kodi zgjedhor i Shqipërisë përcakton se nuk ka mundësi ndalohen rritjet e rrogave e pensioneve, masat financiare 4 muaj para zgjedhjeve. Kodi përcakton se 4 muaj para zgjedhjeve për qeverisjen e re, para zgjedhjeve parlamentare. Por Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të aplikojë këtë mask të përcaktim ligjor edhe në këto zgjedhje. A mendoni se kemi një shkelje, a nuk shihni ju një shkelje të ligjit zgjedhor, meqense thatë që do shikoni zbatimin e ligjit dhe vetëm ligjin? Faleminderit. My name is Ergus Gjengjaj from News 24. Just a few minutes ago, Prime Minister Rama announced that he's going to introduce an increase of salaries and pensions. According to the Electoral Code, you're not supposed to do that 4 months before the parliamentary elections. The Central Election Commission has decided to apply, actually, this prohibition also to these elections. So my question is, do you already see a violation of the Electoral Code regarding, these kind of financial initiatives? Well, obviously we're watching this. Well, obviously we're watching these developments very carefully, and we'll see to what extent, if at all, we consider that they do breach any laws in this country. Kuptohet që ne jemi duke i parë, duke i vëzhguar me shumë kujdes këto zhvillime dhe do na duhet pak kohë të shohim se nëse përbëjnë shkelje dhe në çfarë mase përbëjnë shkelje të kodit zgjedhor. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Në zgjedhjet e fundit parlamentare të vitit 2021, raporti i Misionit OSBE-ODIHR kishte mjaft kritika për këto zgjedhje, duke përfshirë përdorimin e burimeve shtetërore, keq administrimin e administratës zgjedhore, por edhe keq përdorimin e të dhënave të qytetarëve. Duket se edhe në këto zgjedhje këto probleme do të jenë
pak më parë kolegët të përmendën faktin që janë përdorur burimet shtetërore, ndërkohë që problemi që ishte në zgjedhjet e 2021-shit me ato që u quajt lista e patronazhistëve duket se do të përsëritet edhe këtë vit me një tjetër aplikacion të qeverisë që quhet aktivisti. A duket sikur janë injoruar, le ta themi kështu, këshillat dhe rekomandimet e misionit tuaj? Faleminderit. Edhe një emri dhe televizionit? Marsi Koreshi, Syri Television. Marsi Koreshi from Syri Television. Well, in the 2021 OSBE-së report, you were the report was very critical of the use of state resources and public administration and misuse of personal data for electoral purposes. It's very likely that we have the same problems again. Misuse of state resources was already mentioned. Personal data will also be a problem. Last time it was patronagisti, this application, and this time they're using another application called activisti. So do you see some tendency to ignore, let's say, the criticism of the last ODIHR report? Thank you for that question. Obviously, when we write our recommendations, which are attached always to the final report, we do hope that they will be looked at and considered and implemented. And some of them have been, but perhaps not all. So we will again be looking at this to see what progress has been made. And if there hasn't been any in a particular area, then we will recommend yet again that there is a change. Ju falenderoj për pyetjen. Ne në fakt kur shkruajmë raportin bashkë me rekomandimet që i bashkëngjiten raportit, shohim sigurisht rekomandimet cilat ne duam gjithmonë që palët t'i shohin, t'i konsiderojnë dhe t'i zbatojnë plotësisht. Gjithsesi, do të shohim se disa prej tyre në fakt janë zbatuar kësaj radhe, ne do të shohim se sa progres është bërë duke pas parasysh rekomandimet e fundit. Nëse nuk ka pasur asnjë lloj progresi për fushat caktuara, sigurisht do ta identifikojmë sërish dhe do rekomandojmë sërish. Are there any other questions? Kemi një pyetje tjetër? Okay, then I would like to thank you very much for coming today. And at the exit you can find a copy of a press release. Thank you. Ju falenderoj shumë për ardhjen sot. Keni një kopje të deklaratës për shtyp jashtë tek dera. Ka qenë kjo konferenca për shtyp e ambasadores Audrey Glover, ajo është shefja e misionit Vëzhguesve të OSBE-së për zgjedhjet e 14 majit. Ishte së fundi seanca e pyetje-përgjigjeve në lidhje me këtë konferencë që është e para në fakt e këtij misioni vëzhgues.